Alo, alo, po, të kuptoj, të kuptoj më mirë nga ç'të dëgjoj. Po, po, e di, ti je ajo që më frymëzoi mua të rrisja vetullat, t'i bëja kaq të bukura. Ti je njeriu që dua më shumë në këtë botë, në botën tonë të botshme. Biondo! U bëdha, u bëdha, Me kë po flisje, Biondo? Kë do më shumë nga gjithë ti, Biondo? Me kë po flisje ti? Po flisja me hallin tim. Ere drejt se i thot hallën. Po jo, më ka që kam si burrë hallën, ndaj, unë asaj kam gjarë. Biondo, hajde këtu, hajde këtu bada. Po. Kush të ka thot ty rriti vetullat se të shkojnë, Biondo? Ti më ke thënë, Xhamajka, ti? Po. Po mirë, po ty, kush të ka thënë, rri shkurtër se të shkojnë? Ti më ke thonë, Biondo. E shikoj? Do me thonë, ti më ke shokun më të mirë, Biondo? Po normale, Xhamajka, dhe si të ke qenë, ajde Bravo, Biondo, bravo, Dhe si që ka thënë dhe Balzaku, te vepra e tij një kafe me lirër, ka thënë, ku e ke veshi, duhet Xhamajkës si shqiponja folenë. Sa bukur, Biondo. Po, sa bukur. Je gëzuar? Jam shumë i gëzuar. Edhe unë bashkë me ty. Sabi. Është e vërtet. Ore, s'kemi pasur fare punë. Pse re? Nuk e pas fare punë, që mo? Hajde, banda, hajde. Hajde, banda, hajde. Ec më, ec, dil, dil për jashtë, dil. Do ta laj makinën zemra. Po mirë punë, jam e bukur. Ti je si cjapi te Herkuli, zemra, je fix, fix si cjapi, apo, hajde më, ku, hajde, hajde më. Pa, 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 ta, pa, ta, pa. Ta, ta, ta. E ke kënduar ndonjëherë këngën e patave? Qa është pata? Pat. Pat. Okej. U, u çuna, dini gjë ju, ka ndonjë hotel të rrotull te lavazhi, vlla? Rri drejt. Kthej përgjigje, kthej. Po, se di, pse qa? Po sa të më lanit makinën të veja të shikoja një film me zemrën time. E të shikonim i fundi Mohikan, u tu ke ke. E. Baba, ky dashka edhe kanaçe edhe pipze, ja fut kod, ja fut. O djali, o banda, do i fus tubo kësaj unë. Qare më qare? Po mirë, po unë jam e bukur. Je, me je, po për që? Po e kishi për Po, makinën. po, ja laj unë makinën. Ta laj të shin vot makinën, u qa do kë? E ka për makinën leshteriku, e ka për makinën. Po laj, o dha, laj, po futi vetëm një letë se dola dje çupa çupa, çupa çupa me zemrën time edhe ma lagë me shampanjë aty. Pu të keqen të Ore, banda, ndaj mendjen, t'ja fus një tubo apo jo? Po mirë, po unë jam e bukur. Uç ma hoqi trurin kjo mua, o vlla. Po, leckën, leckën po ja fut kolega im, mio kolega, Xhamajka, po, është e vërtet. Kolega. Po, po mirë, dëgjo, sa të fshi ai makinën, do që t'ju bis parkatën. E ta hapem një për ju, e ta hapem kështu. E dëgjove qa tha? E? Jo vlla, jo, rob se ma bën kjo sparkatën mua, se kam mbaruar shkollën për atë punë. Po mirë, po unë jam e bukur. Ti je si thëmbër, motra. Po edhe unë me thëmbra kam ardhur sot në punë. Po. Zemrën me kibar, si me magji, të vdi... Uuuu! Biondo! Ere banda! Biondo! Qa ka? Ere banda! Ë banda! Po kjo nga doli ka marrë, misa. Dhe vaj të gjë ka me të qeshu. Një sekundë, kalo këtej. Po ti, ç'ke, qa bëre ti? Opa, ut, këqë, kush, qa ka? Qa problemi ka? O banda! Po kjo goma, ku e ka ventili kjo? O banda! Ku të fryndi kështu? Kjo është goma rezerv, Flori. E kupton apo? Ua! Ua! Çfarë? Ke ku aty brenda? Ë? Mos u mërzit, po as ti mos u mërzit. E kupton apo? Ja, shko si qesh i qesh dhe ti t'i ngjash kësaj, se s'ka Po asgjë mirë, të po, keqe. unë jam e bukur. Ti e bukur? Je çik e bukur, je. Ti je tip gjize, motra. E kupton apo jo? Tip gjize, tip ajke, kështu ja. E kupton apo jo? S'ka asgjë të keqe. Do të numëroj një me mendje që të vish në vete. Ë? Dale, bada, dale. Do t'i lëviz një thëmrat, ë? Apo do të flas një frëngjisht prapa shpine, ë? Ajde këtu. Frëngjisht. Jo, do... Prit, prit i bëj dhe një si Agro Llakaj. Do t'i bëj si Agro Llakaj, ta imitoj. O, bada, ta imitoj. Mirëmbrëma, unë jam Agro Llakaj. Sa e bukur. O bjodo, po, po bëj se bjodo se është gjynah, ajo kështë di sa ka dejt aty brenda, është smurur. Më fal, më fal, të kërkoj ndjesë, se unë kur gaboj, di të them dhe më fal. Më fal. Po. Po kur u gabon? Di të them faleminderit që erdhe sot në këtë botë. Ore bada. Po mirë po unë jam e bukur. Unë jam më e bukur. Jo, unë jam e bukur. Wow. Na plasi tubua, se kupton ti këtë? Po qa problemi ka, të dyja jeni si dy bletë punëtore në Dukat. Po këto, qa e këto të dyja? Këto janë fëmra, Flori. Kjo është bukuria, kurse ajo xhelozia. E kupton apo jo? He, e di unë, e di unë si e duan këto, Flori. Hajde çik më këtu ti. Po mirë, thuaj kësaj të hapet që të mbarosh punë, se kemi ardhur për punë, jo për punë. Po ta hap punë, të lutem. Jo, do, po ti kush je, tregoja kush je, tregoja. Kush jam unë? Unë jam bjondo i kanali motorit, ore bëndo. Oh, Si më dritet Ti e kanali motorit, ë? Hajde këtu se e di unë si e duan këto. Hajde ri këtu. Të të bëj një pyetje unë. Të ikim ne? Po mirë, unë jam e bukur. Jo, jam unë më e bukur. Unë jam më e bukur, Jam okej? unë më e bukur. Ua, unë jam më e bukur, mi. Merr vesh ti apo jo, mi jam unë më e bukur, thash. Ua, jam unë mi më e bukur. Unë jam më e bukur edhe pik. Jam unë edhe pik. Unë jam më e bukur. E ha, jam unë. Femrat, vlla, vetëm njëra tjetër nuk çmendin dot. Qa t'ju bëj ju këtyre tani, banda? Thot se e gjeta unë si do t'ja bëjmë. Ti djali ik shiko film, kurse unë po i fus tubën njërë njërës njërë tjetrit. Ta tubosh një femër të bukur është tubua.